Kur se si nuk duhet harruar se barku nga ata dolën, ende nuk është shterpëzuar. Ndershëm për ju prezentojmë pjesën historike të gangsterve. Për herë të parë do të merrni vesh vetë skandali në port si ndodhi vërtet. Do t'ju rufejmë gjithashtu testamentin e plakut Dog Zbëru. Karrierën e Arturo Is gjatë rënies së çmimeve, sensacionin në procesin e djegjes së magazeve, vrasjen e dëlpitit drejtsin në gjumë, dhe se si shokët me Ernesto Roman mbaruan punë. Dhe në fund fare, edhe një tablo. Gangsterët pushtojnë qytetin Cicero. Do të shihni pranë një interpretim artistësh. Heronjë të mëdhenjë të një bote gangsterësh. Do të shihni të vdekur, edhe të gjallë. Ca të rëndomt e ca fort të rallë, katil të lindur, ose jo kështu, për shëmbull, plakun e ndershëm, do gëzbëru. Von Hindenburg, feldmarshal i përgjithshëm i ushtrisë gjermane. Nga viti 1925 deri në vdekjen e tij më 1934, ishte president i shtetit Gjerman. Në vitin 1933, ai emëroi Hitlerin kancelar të shtetit. Flokët të bardhë i ka, por zemrën sterr. Plak i ndershëm. Pa përkullu një. Dhe kemi imi disnesh? Ja të këpona vjen, lulleshici Gjivola. Goebbels, ministër i propagandës në shtetin nazist, u qërua nga kjo botë në vitin 1925 me vetvrasje. Brisk e ka gjumë ky kopuk i rallë. Cjapin kur të duash ta shet për kalë. Gënjeshtra këmbët e shkurtra i ka. Pos më besuat, vështroni këmbën e mjeshtrit Gjivola. Krye palaqon Gjiri po ju prezentojmë. Pa dilë këte orë, të qikojmë. Göring, u akuzua nga gjyqi ushtarak ndërkombëtar i Nürnbergut si një nga kriminalet kryesorë të luftës dhe u dënua me vdekje në litar. I shpëtoi dënimit për krimet e tij me anë të vetvrasjes. Kasap me nam, mjera i të cilit i vesyn. Sta bën të gjatë, të shtrim për tokë, pastaj kapelen e viktimës e rras në kokë. Hajt, zhduk që këtej. Dhe tani, hej, hej, tek po na vjen mi famshmi personazhi ynë, gangsteri, gangstere, katili, Arturo Uy! Adolf Hitler, u qërua nga kjo botë më 1925 me vetvrasje.
Por sa she, jo vetëm Ricardi i trendër mën të bje. Bota si ky, edhe të tjerë ka parë. Bota si ky, edhe të tjerë po she. Pra, roli kryesori ka fort hije. Dhe kështu kjo, drejtori vendosi pavones në stil të lartë këtë çfaqje të paraqes. As mjete, as të olla të mos kursej që publiku të ndeshëm ngjarja t'i vlej. Por se këto janë të gjitha të vërteta, sepse janë marrë nga vetë jeta. Nuk janë shpikur dhe as bukuruar, nuk janë prer dhe as janë arnuar. Këto ndodhi i di kontinenti mbarë. Këta gangster, ju vetë i kini parë. Korat poshtra. Në janë Chicago si një qupë që nisi të mëngjesë për të blerë qumësht, për ka zbuluar paprit mas një vërim në qepë dhe tani kërkona nësë rrugës që ndarkat e saj. Të endin që shkoj të edmuni më tha se në priste mua dhe ca shokët tjerë të hanëm për dark. Si kur t'i këshim vajtër vërtet dhe këshim gjetër me sigurim e plaç ka në nënkant. Kë kalimi nga bëllëku në varfri bëhet sot sot hapshet të mbyllësit. Duke sigur nata ka në mund mes të ditës. Klajvi dhe Robert i ngritën duart. Frët importi Hillersit, një firme krijuar që në kohët Noyes alimentoi. Dikeve loku po i shet garajet veta. Po shiti që bërë? Ska kod vi, por e nga njëra bank të tjetra. Si, edhe shiti. Edhe... Me i fjalë të rektia lulli lakre së mori fund këte qytet. Kokën lartë, zotëri, kush nuk ka vdekur jeton akoma? I dashur bacher, të mos kesh vdekur nuk dhe të as pak jetosh. Po pse ka që pesimist? Trektia me sende ushqimore është në thelbe levertishme, është ta gji për qytetin 4 milionësh. Me krizë ose pa krizë, qytetit i duhen zarzavate të freskëta dhe ne këte asigurojmë. Po mirë, si ven punët në dyqanet e zarzavateve? Kështë dhe mos më keqi, dashur Karuther. Hysteri që kërkojnë të blejnë vetëm një gjysëm kokë lakre dhe atë e duhen në veresie. Gjule lakra, po na kalbet. Arro dhe t'ju them, zotëri, se atje në salon po pret një bandil. Masu që dit një emrin e ka ui. Ui, a i gangsteri? Dora vet, i ka rënë erë kërma dhe posilet vërdal, se mos del në një për të. Dora ti e djatë të zoti Ernesto Romal? Prëmton se esh në gjendit të mbush mëndin mjaftë trektarve zarzavatesh, që sësht as pak e shëndesh me ta blen lulle lakrë në gjepë. Ata duhet ta blen vetëm të këne. Roma prëmton ta dëfishoj gjiron ton, sepse trektarës si pas mendimi ti do të preferojnë më mirë të blen lulle lakrën të këne, se sa që i vuret gjepë. Ja të vërtet, kjo është një patrupsi. Rekti me bomba dhe kobura, një idere e fringo. Ja më në fund për fotet jankirinë të Rusington. Êshtë hapur lafi se neve nuk përna zë gjumi nga të lashet, dhe zoti Arturo Ui, vjen të na ofroj shërbimet e veta. Dhe të një zotëri neve duhet të zjedhi mua të, o më shiren e ndo një azili. Ha! Ku shion qorba më mirë? Sa për e sapin tim, unë mendoj se qorba e Uis do t'na përbloj keq. Flejk, nxire për jashta. Shiko, Flejk, nxireni për pak si me dorashka, se nuk e dim se si do vej halli jo ndo një dit mund të na duhet. Të na duhet. Ui, aji plani juaj nuk pranohet. Unë duhet futem pa tjetër në trus, Flejk. Tani për tani është e pamundur, duhet të presësh. Duhet të presësh? Duhet të presësh është një fjalë goje. Kjo pritje është mjaft e hidhur për mua. Hajde, shko tani. Ku të shkoj? Nuk kam se ku të shkoj. Po ata që kanë që qeshin. Mirë, qeshni u qeshni. Unë nuk mërzitem, këtu më keni si hije prapa dhe t'ju qepem. Po jo punë e ndërmjesimit të dokë zbarus për një kredi shtetërore, si u bë?
Baçeri dhe unë sa ju më diçka që mund në ndimonde të kalonim disi këtë periodë të të mërshme, ku paraja zgjendet as me qiri. E në lindi një ide thjeshtë. Përse kjo qërë ta qytet të cilit ne ja paguim taksat në regull të mos në ndimoj me anje kredie, për shumë për ndërtim e objekte shportit të cilat ne do të angazhojshim të ngrinim në mënyrë që zarzavate shiten sa më lirë në këtë qytet. Plako do të zboru. Me influencën që kam unë e regullon të fare bukur këtë punë, po është thot do të zboruja? A refuzet në ndimoj? Refuzon? Puta marë, djalli ta marë. A ishtë deputet i gjithë rajonin të portit dhe stashkat bëja s'ke për neve? Ka kushe disa vjetë t'junja para për atë fondit e ti, elektorat. Maskaraj, ka qenë pjeshitë se kështë t'yn. Dhe për para se t'i futej politikës, hante pukën e trusit tonë. Kësa i thonë kulmi mos mirë njohjes. E flejtit, s'ta pa të tanë se s'ka më nderin të botë? S'ka. Ka vetë munges paraje dhe munges nderi. Të gjithë e praktisin barkën që ishtë duko mbytur. Miku të Petër Mik, shërpetoris do të njohi më për zot. Dhe jetë është ti, plaku jonë buzë gaz, po në këthen kurrizin e ti. O, moral, ku jetin të shekull krize? Se frise kur nga do këzburuja këtë gjithë. Po shpretek s'ka gjithë, Urxan. A i thotë se kërkesa jonë bjerë. Si bika erë? Të ndërtosh objekte të reja porti që nga punë e pëpastër? Po është një punë që i siguron punë dhe bukë mira vetave? A i dyshon vërtet që ne kemi nërmend të nëntojmë objekte porti? Si? Tërë të ketë. Se ketë turpë që s'kemi nërmend nëntojmë ato objekte? Ja. Këtë turpë që të dyshon për të. Atere, në gjeni në një njëri tjetër të nahuaja të dreqë kredijet. Po, pache, po, ka dhe tjere, po si. Ka, pas, njësë është si do këzburoja. Po, ma zgrëni këtë salatë, e është njëri mirë. I mirë, e për qëfarë? E është njëri ndershëm. O, i ndershëm. Dhe shë atëm njësë i ndershëm. Êshtë me galoman. Po, s'do mërë që të të kujdesët për namin e vetë. Po, s'fre të kështu mërë, bache. Ne në duhet një kredi nga në e qytetit, kurse nami i tokë zbarusë është punë për te. Nërsa unë mënoj se nami ti është punë për ne. Një kredi për të cilin slinin shumë pytje mund në regulloj vetëm një njëri ndershëm. Njëri ndershëm të cilit kanë turp të kërkojnë dokumenta dhe prova. Dhe njëri t'il është plaku të dokë zburu. Plaku të dokë zburu është kredia jonë. Pse do thoni ju? A i kisi beson zotit prej shumë kosh, i beson plaku të dokë zburu. Te vedimra ka amiko rris, por sa kanë kapur qovë dhe njëherë nga bim. Ja tek po i them zotëri, se ky njëri dhenë peshot në sërëri, e se do mos kur është puna për ndëtu disa objekte, për dhe për mate për kur këto objekte do të nërtohen pak si ja banë. Në regull, pasër, ta zëmë se i vlenë peshot në flori. Po tha njërë, po puna ka marë fund. Po ja që i për punën ta nuk do që të thot po. A i thot qyteti nuk është kazan qorve. Dhe të gjithë për qytetin, por qyteti për vekhte djema. Ja, to janë sa ka dhe pak kri. Unë kur nuk e ka monet surat plak. A i njëri ishte ka dashur kur me shpirt. E për në fundit që intereson ati lule lakra, që hynë pun ati transporti. Sa për atet gjitha zarzavatet e këti qyteti let kalben, a i slu në zgishtin e vogël dores për ne. Ka 19 a 20 vjet në i qvat për atona, për atë fondin elektoral. Dhe gjatë gjithë sa i kohë lule lakrin e ka parë vetëm pjatë. Ska shkelur në njerë kem ati atje në garajet tona. Ashtu është. O dvejnë djallë. Jënë djallë po dvite knef. Për shfletë kështu mërë bacër. A nuk ta shpigoj Klarku se ky njeri po na lënë balt edhe nuk i bëhet fare vonë? Po, Klarku na shpigoj lë arsyen përse. Ky njeri nuk e dim ku rin zoti me këtë. Ashtu është, po qëfar i mungon ati? I mungon dia. Plaku do këzburu nuk e di si njëhemi në lëkurën tonë. Pra që është kërë si ta fusim do këzburu në lëkurën tonë. Po qëfar duhet të bëjmë? Duhet të mësojmë, tja hapim sytë. Po zhëna që të në ikë nga dora ky njeri zotëri. Kam një plan të vockel. Pa hap një veshët dhe më dëgjoni mirë. Hello, shit. Hello. Nga ishe kështu?
Renda nga ponti deri te Pilati. Ponti na kish ikur me shërbim, dërsa Pilati ishe futur në banjë dhe nuk më përit fare. Tani njeri u shikon vetëm kurrizin e shokve të vetë. Vlaj, për para se ta takoj të vlan, nxiton tek bakalli, edhe ble një palë kpusë të vjetër. Vetëm e vetëm që i vlaj ti mos i kërkojnë dhe një borgjë. Ortak të vjetër ka na qëfëri nga njëri tjetëri, sa që kur takojnë për para bashkisë, i flasin shoqi shoqit me emrat të shpikur. I gjithë qyteti ka qje borgjevat në penjë. A ke menduar gjithë për atë propozimin tim? Që t'ju shes kam tirin t'in detaj? Aja, këte nuk e bej. Sepse ju doni t'hani një drek edhe t'a paguani vetëm me një bakshish. Pastaj doni t'ju thejmë edhe farim t'erit për bakshishin, e? Se që mendim kam unë për ty, është me mirë që t'mos e dishi. A, më te për shtofrojmë neve s'ti e një rishit? E di, që shokët e mi nuk me japin më shumë se të tjerët. Po, paraja është bërë shumë e shtrejnë sot. Me shtrejnë për ato që ja ka nevojnë. Dhe kush ja ka nevojnë, këtë nuk e di askush tjetër më mirë se sa shok. Shit, ti nuk jenë gjendje të mbash kantierit. Edhe ti e di shumë mirë i dashur flik. Se përveç kantierit u kam edhe një grua. Cilin gjithashtu nuk do t'jem në gjendje të mbaje. Pa ta shesësh kantierin... Dhe mund t'jetoj edhe një vit. More, si të qoftë, kisha shumë qef të dija. Përse e doni kantinirit i një? Që ne të trustit duham të ndimojmë. Kjo me sa duket nuk të pas ka shkuar fare në dërmëndi. Jo përbes, kjo asë më ka shkuar në dërmëndi shfare. More, për ku e pas kam patu kokën unë hajivani? Që nuk pandeja se ju doni të ndimoni, edhe jo të ma shtrëdhni edhe atë pik të fundit që më kam betur. Të vjela shvrerë kundër shdo kujtë, kjo nuk të ndimon të dalësh nga Moçali i dashur shit. Puna është se unë nuk dua të ndimoj Moçalin i dashur flek. Arturovi, gangsteri. Si thua, do të nëjshesë shkantirin? Ata për shtypjen si kure i kishe shumë dëshirë të fliste me të. Pa tjetër, a i po në mbyt në oferta. Premton se është në gjendit shes lulelakrën ton me antë koburës. Të tilë si kjo i e ka shumë tani. Jenë prapur në përqytetë si sqepja. As kush nuk e di nga na erdi kjo sqepe, por të gjithë e marin me mënë se duhet këtë dal nga në njëvërime erë të thellë dhe qelpur! Të gjitha këto vjedhje, grabitje, presionet mere, kërsnime, thirje, duart lartë dhe lishpëtoj kusht mund dhe sturojnë me, duhet ndigur e përsaluar në sjarë dhe me hekur! Dashur flik, e e të lërgojme që këtej se kjo smundi është një gjithëse. E si thua dhe të në shesë shkantirin! Op, op, është të vërdet, egziston një njëshmëri. E kam fjallë një njëshmëri me ata që sa përkaluan. Nuk është një ngjashmëri fort e theksuar, jo. Është më tepër një ngjashmëri që ndjehet se sa shihet. Në fund të gjoleve ka ca si deg të gjelë për ta. Ato mund t'jenë deg, po mund t'jenë edhe gjerpëri. Kështu edhe ti, i ngjeta ti Romës, ose mbetet hatëri që po ta them. Po tani që i pash ata dhe pastaj ty më bëhet sikur edhe më parë kisha vënëre një gjë të tillë, po nuk e kisha kuptuar. Dhe këtë kisha vënëre jo vetëm me tek ata, po edhe tek ti. Pa përsërite edhe njëherë atë. E, si thua, do të na shesësh kantierin. Më bëhet sikur edhe zërë në ketë njëjtë. Aja, aja, më mirë thua i duart lartë, sepse kjo është e që kene mëndje. Ja ku pe ngre duart flejkë, merre kantierin tim. Merre, merre pra! Me jep një shkelmë si qmim, ose jo, më mirë me jep dy shkelma. Sepse dy bëjnë më shumë se një. Ti ke luajtur mend, shit. Sa mirë do t'je si kur t'kisha luajtur mend, vërtet. Shit.
Shit! Viti 1929, 1932. Kriza botërore plakos me pasojat rënda edhe mbi Gjermanin. Miliona njerëz u flakë në mes të rrugës të papunë të uritur. Kur kriza arrin kulmin e saj, çifligarët prusian përpiqen të sigurojnë kredira nga shteti. Dhe për ta shtyrë presidentin e Gjermanisë, Hindenburgun, që të interesojë për hallet e tyre, këta të fundit i bën atij një çiflik si peshqesh në deri. Kisha shumë dëshirë që ti, Arturo, të shlirohesh nga kjo gjendje mërzie të thellë dhe ndërrime shtkota. E mos të rije kështu duar kryq. I gjithë qyteti po flet për këtë gjë. Kush flet? Gjithë qyteti. Pas qirisë se çan kokën më për mua. Ky qytet e ka kujtesën të dobët. Shumë pak zgjat këtu lavdia. Mjaftojnë 2 muaj pa ndonjë rrëmuje, pa ndonjë dështën, dhe të gjithë harrohen. Vetë njerëzit tanë po na harrojnë. Djelmosha tënë kanë filluar për shpërisin që kur panambarojnë parat. Dhe qështë në e keqja, Dimberleku po aprish karakterin. Me një burë që merë në shenj me kopure vetëm letrët e bizhozit, shumë shpejt merë fund me të tërën. Muas më bëjnë këmbët shkojnë kuartierin tonë të përgjithë shmarturo. Më dhimë se në djelmosha tënë. Kur matem të them nesër do të fillojmë nga puna, fjalet më ngecin gryk sa po shikimi im as me shikimin e tyre të trishtuar. Uaj, plani ytë për të vënë në përdorim dhunën tonë në shqitjen e zarzavateve, ishte një plan me perspektivët madhe. Pse të mos i futemi punës? Jo, Toni. Jo nga poshtë. Është akoma herët. Herët? Ma fjarë bukur që me petë. Që kur të përzuri trusti ke 4 muaj që t'jen vërdale vretmenen, plane, gjepora. Ca prova me gjysëm zemret. Vizita që i bëre trusti ta theu shtyllën kurizore. Edhe incidenti që ndodhi me atë drejt policin në bankën e Harprit ka kallur datën ka kallur. Po ta shtin kundër nesh. Ata shtin hava. Po sigur mos kisha gjetur 2 dëshmitar tani do isha brenda. Edhe ai gjykatës kishte asnjë gros simpati për mua. Për dyqanet e zarzavateve të policia nuk i harxhon fishekët e saj, ajo shti vetëm për bankat, po dëgjo këtu. Ti hyn punës. Ti hyn punës duke filluar nga rruga numër 11. Thyem vitrinat. Derdhim bidona vajguri me lule lakrën, i bëj morën ditë sopë thërimi, vazhdojmë këshu deri në rrugën nr. 7. Dë ditë më vonë pastaj dërgojmë Emanuel Gjiri me një karafile në xhaket në dyqanet e dëmturat që të sigurojmë mbrojtjen tonë. Si kundër shpërblim për këtë 10% nga xhiroja? Jo. Mbrojtje më duhet sefte për vete. Duhet jem veti mbrojtur një herë nga policia dhe nga gjykatësit e pastaj mund t'i mbrojt të tjerët. Këtë punë bëhen vetëm nga lart, jo nga poshtë. Po mos ta kem gjykatësin në xhep duke patur edhe ai diçka nga unë në xhepin e tij, s'do t'i kem punë të kurrë në Terezi. Çdo polici rëndom do të më numëroj fishekët vetëm lule të ballit në fuçën në ndonjë bank. Atëherë na mbetet vetëm plani Gjiurës. Ai ka një nuhati të fortë për kalbësira. Dhe kur thot Gjiurës se trusti lule lakrës bie erë, patjetër do të ketë diçka në këtë mes. Po. Shumë fjalë qarkullohen atë kohë kur qyteti si shton me rekomandimin e dogzborusit atë rusit një kredi. Që atëherë s'kam pushuar thashë themet për sa objekte që së ndërtuan, po që duhet t'ishin ndërtuar. Në anë tjetër këtë mesele ka përkrahur dogzboruja. Mërë puna është marrin vesh, pse ka futur hundët plaku i urë dogzboru në një qeshti kje bjerë? Ja puna vjen dhe regu i gazetës syli. Këto punë nuk i di askush më mirë se i. Hello, reg! Me një me roma. Hello, i!
Hello! Ne ishte njëherë një burr, dhe burri kishte një plan, i thoshin që të priste, dhe burri prit, por pritja ishte e hidhur. Rofshu i je një kriç, ai plani i të shpesh me hiç. Si vem punën tu në Kapua u i? Çfarë thot ky? Gjera parënsi, Kapua u i ka qenë një qytet i vogël ku në kot lashtë mori fund një ushtri e madhe, nga që rinte kot gjithë ditën. Jetonte në mirëqenie dhe nuk stërvitej fare. Shikoj se unë të thuaj hundët. Mos na shkakto grinit tani rreth, po më mirë na trego për atë kredin që u dha trustit Lule Lakrës. Po pse intereson ju për këtë gjë? Mos jeni duke marrë dhe ju tani me tregtinë Lule Lakrës? Ah, po, ju doni që qyteti të japi dhe juve ndonjë kredi. Po pse nuk shkoni te Dog Zhbëruja, plaku i ka dalë zot asaj pune. Mos vall, duhet rim duar kuriç kur një degë njom tregtien si ta mthel pse shëndosh po kërcënohet nga thatësia vdekje prurse. Të gjithë sytë atje mbashkë mbushen me lot. Secili e ndjen vuajtjen e Lule Lakrës sikur të jetë një pjesë e saj, kurse vuajtjet e Koburës nuk do të ndjej askush i dashur Artura. Mos e më vrikosa, ai nuk është humor, ha. E marr me mend, frini dhe se Xhivola ka shkuar kërkoj punë tek Al Capone. Tash gënjeshtër. Ti la i gojën kur të flasësh për Xhivola. O Daisy, çup ka e portit, lulja e portit, ylli i portit, akoma e nusja rezerve. Xhivola Çalamanit, nusja e katërt, rezerve zëvëncit të zëvëncit, të një hylli në perëndime sipër. O çfati hidhur! Vulosja në jaskojt qelbur! Gangsterit bota nuk i bën më kurora, turma i pa qëndryshme i këthen syt nga eroj ri, dhe eroj vjetër bie në hares, flet arestimit i zverdhët në për arkivat të plërosëra. O njerëz, nuk kem une që kam hapur që dhe ato plag, kur kështu? Dikur, ato plag janë haruar që guri. Mos vall, në një botë të tillë ku veprat e mira kalo kanë pavën e re, nuk mes ka asnjë nga veprat e liga. Jo, nuk mbetet. O botë kalbur! Kyç janë atë kujt të poktër? Ui, leri fjallë të mnami njëzit e shtypit. Horru! Je shumë nervoz, Artur. Këta pa dilë po më përdori si kur t'isha plek. E ka fajn vetëm heshte jo të gjatë dhe asgjë tjetër. Që për gjiri ma sekretarin e trusit të Lule Lakrës. Dhe i tha se do t'a silë të këtu në orën tre. Pa më thuaj, Ernesto, si ishte ajo puna e Xhivolës dhe Al Capones? Asgjë, serioze. Al Capone i erdhi Xhivolës në dyqanin e Luleve për të bler sa kurora. Kurora? Për kë? Nuk e di. Po me siguri nuk i do për neve. Kurse unë nuk jam dha që sikur. Sonde e qenke shumë pesimist, Arturo. As një ri se që anë kokën të një për neve. Ja, pra te ke erdhë në fjallën time, ashtu është. Dhe plehu në trajtojnë më mëte për respekt se ne. A i Xhivola ikën nga Nesa, po pësëm disfatën e parë. Ja tek po të betohem e Nesu se do të qëroj hesapet me dhe sa po të korin fitorin e parë. Po vjen gjiri. Shef, ja, njeri u për cilin fola. Do me thënë ti e sekretari shitit në trustin e Lule Lakrës, a? Isha sekretar shef, diri jave që shkoj, diri sa i... Kjo o renegën dhe Lule Lakrës. Diri sa i qeni doksboru. Qfar ka ndodhur me doksboru? Në shpun keti me doksboru? Pa, në jo asolla këtu. Doksboru jo më flaku jashtë. Në kantieri shitit? Ta kantieri vetë, sepse qysh në fillim shtatorit kantieri i përket ati. Si the? Po kantieri shitit është i doksboru stani. Bollu ishte prezent kur bashkë i trustit Lule Lakrës ja dërzej plakmushit shumnisit në akcioneve. E pastaj, qëfar? E pastaj? Po kjo është po shtërsi që s'ka këtë vejma... Pa nuk e kuptan, shef! Që të këzboruja propozoj një kredit të majmë shtetërore për trustin e Lule Lakrës. Kusë në të shetë bërë të pjesë vetë trustin e Lule Lakrës? Po kjo është korupcion! Për atë zotë të këzboruja dhe pas ka gënë hudra! Pa ta këshiu! Kredia shkoj në favor trustit Lule Lakrës, për ata i për në përmjet kantierit, në përmjet meje, dhe unë vura firmën për doksboru, dhe jo për shqitë si që mu të mendon të bota. Kjo në qenka, se të në qenka. Dok zbaru e jakështu, ta bejla ndryshkëm dhe dëshmëri që i refeni gjithë bota dhe gjithë për të mirë, plakushë i pa korruptushëm dhe me përgjësi, për në të tani të vaveraji, e? Ja të regoju u qefin ati, surrati ti të mbërzoj mua për abuzime, kuse vetë qenë i biri qenit. Avash, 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 se ka dhe njerës të tjerë përveç të e të cilët undiset gjaku ku marim vesh për poshtërsirat të tila. Artura, si thua? Gjiri, a do të dalë dëshmitar kjo njeri? Pa tjetër. Ma kini kujdes këtë njeri. Eja, Roma!
Tani, po nuk has ca pun të mira. Pasmeje, djema. Pasmeje! Duke se buen leviz një roqe. Po puna ti bakshishitim. Mos të bëjhisti, Marak. Unë shefin e njohë shumë mirë. Ai nuk ta han kur hapun. Te vilë fshati nuk duhej ta kisha marrë në asë një mënyrë. Absolutisht jo, baba. Që lejovat më jipnin pothuaj se falas, kysishte në një gabim. Jo, baba. Edhe që nërmjetësova për kredin, nga që fidova ta njejnë kurizin tim se si pothahi për hiqë gjenjë një dek e njom të rektie, edhe kysishte në një gabim. Jo, baba. Por që unë, duke patur besim se nga kantiri do dilte në një gjepër mua, nëzitova ta marrë këte vilë pushimi këtu në fshatë, sa po e propozova dreq kredije dhe kështu që va fshehur azi ujnë mullirin tim, ky ishte një gabim. Po, baba. Pra ishte një gabim unë se mund konsiderohi se një gabim, këte vilë shati nuk duhej ta kisha marrë në asë një mërë. Jo, baba. Ndera mbreno, birë. Po, baba. Ajo pako aksionesh, ishte si puna atyre gaforëve të kripura që me i hanëgjuja jep falas mështeriut, duke e detyruar pastaj ta shuaj me një grusht parash etjen e ti të shtrejt. Nuk më pëlqeu as pak. Pyetja që më bën djen bashki, lidhur me ndërtimin e atyre magazeve të portit. Kredia është hargjuar. Nga jo mori klarku, mori batqëri, morën flejgu dhe karutheri, dhe mjerisht, mora edhe unë. Kurse gjermë të njësë është blerë, qoftë edhe një gjysëm kile që menë. Por e vetë mja gjemi në këte mes është se unë, me kërkes të shitit, nuk e trumpetova ku do atë adhishverish, dhe as kush nuk e di që unë kam dëbej në atë kanë tjerë detar. Zoti Batqer, ju kërkon në telefon. Shko, folti jo birë. Batqëri që kërkon val. Ata plepa kishin fajin që më shtyn të marrë këtë vilë pushimi këtu në fshat. Dhe kjo pamje e bukur nga deti që vezullon si një pare gjigante sërmi në nërreset e djelit. Baba! Baba! Qështë? Batqëri më thanë telefon se mbrëm që nga propozuar në bashki që të jetohet qështë e nërtimit magazëve nga trusit Lule Lakrës. Kam farim tim, ku e kam? Ja, këtu. Që kërkon këtë batëqëri? Ka nërmen dvi këtu. Dvi këtu? Nuk e pres. Nuk jam mirë me zemër. Në këte mesele s'kam punë fare. Për 60 vjetë rështë, kam e cur një rukë të drejt e të nëhershme, dhe këte e di i gjithë qyteti. Me të vaveret e tyre nuk kam punë. Po, baba, a ndjesh më mirë tani? Ka ardhur një farë zoti Ui. A i gangsteri? Po. Fotografinë ti e kam parë në për gazetat. A i pretenton se e ka dërgoj zoti Klarkit, trusit Lule Lakrës. Ndjeni jashtë! Kush the dërgoj? Klarku? Po.
djalli ta marë që mi dërgon kë klarku të gangstert në shtëpi. Që mi dërgon, unë dua... Zotë i Doksboru. Dilni jashtë. Avas. Mos e merë me ngutë. Sot është e djelë, apo e kam gabim? Thashtë dilni jashtë. I ma thot dilni jashtë. Morën vesh. Nuk është në i gje re për ne kjo. Ku janë shërtort, firmi policim. Qëndro më mirë këtu o plakushi im, se atje tek porta janë sa djelë mosha që mund keq kuptojnë. Me thënë, po përdor një dhënë. Jo dhënë, pak forës, o mikë, pak forës. Zotit Doksboru, e di që nuk më njihni, dhe në më njihni vetëm e të dëgjuar, që është akoma më keqë. Zotit Doksboru, keni për para jush një njëri të cilit i kanë rënë në qafë kotë, një njëri figurë në cilit e kanë zirë nga zilia dhe qëllimet e mirët të cilit i kanë rësuar njerëzit e poshtër. Kur unë si biri lagjës Varfër Bronx të New Yorkut, erdha për para një 14 vjetës në këtë qytet dhe e filova karierën time si një papun i thjesht. Karierën cila mund të them, s'ka qenë fare pa sukses, kisha rreth vetës vetëm 7 djelë mosha trima. Vërtet, Varfër, por të vendosur si unë që të nxjellin bukën e tyre ku të mundin mbi këtë tokë të Perëndisë. Kurse tani nga ata të 7 janë bërë 30 dhe do të bëhen ende më shumë. Ju do të pyesni, që kërkon kjo uia prej meje? Nuk kërkoj shumë, kërkoj vetëm një gjë, të mos më bien më qafë kotë, e të mos më marrin për të që s'jam. Dua që të mos më marrin për kalore sfati, aventuriere, ku e diun se qëfar. Të pak të nuk dua që një mendim të tilë ta ketë për mua policia për cilën unë kam një konsiderat të lartë. Kjo është arsye që më shikoni këtu për para jush dhe që po ju lutem. Dhe duhet a dini që unë s'para lutem shumë. Thoni në i fjallë mirë për mua t'jenë polici, po t'jetë nevoja. Ju do një që unë, t'hy dorëzantës për ju. Po t'jetë nevoja. Kjo varët, do të mirëm i vesh me t'mirë me trektarët e zarzavateve. Unë keni ju me trektarët e zarzavateve. Edhe unë do t'bëj pjesë në të. Ka me ndosu të mbroj. Kundër çdo sulmi, po t'jetë nevoja edhe me dhunë. Me sa di unë, kjo tërkti deri tani nuk kërstohet nga askush. Deri tani ndoshta, por unë jam njeri larkë pamës dhe pyes. Deri kur? Deri kur në një qytet të tillë me një polici kaq të plogësh dhe të korruptuar tregtari i zarzavateve do të mundi shesë zarzavatet e veta në qetësi? Vall, a nuk do t'i shkatërrohet që nëse dyqani i tij i vogël nga duar katilësh dhe a nuk do t'ia grabilin paratë e arkës? Vall, a nuk do të preferoje që sot t'i sigurojë vetes një mbrojtje të fuqishme kundrejt një shpërblimi fare të vogël? Unë mendoj se jo. Por kjo do të thotë që ai mos të di ç'është për të mirë dhe ç'është e keqe. Dhe ka shumë mundësi që ai mos a di këtë. Sepse tregtari i vogël i zarzavateve, i zellshëm, por i pashvilluar nga intelekti, shpeshherë i ndershëm, por rrallë larkpamës, ka nevojë për një udhëheqje të fuqishme. Mirisht atij mungon ndjenja e përgjegjësisë ndaj trustit, të cilit duhet t'ia di për nder të gjitha. Edhe në këtë sektor shtrihet detyra ime, zoti Doksboru. Sepse edhe trusti ka nevojë për mbrojtje. Të flaken te ata që s'paguajnë në rregull. Paguaj ose mbyll dyqanin. S'ke ç'i bën, disa dobë do të marrin fund në këtë mes. Ky është ligji i natyrës. Shkurt lafi Doksboru, trusti i Lulelakrës ka nevojë për mua. Që më intereson mua trusti i Lulelakrës? Duket të rëzotëri se ke gabuar adresë me këte planin të në qëditëshëm. Për këtë bisedoj më vonë, Doksboru. A e dini që farinoj vojitet, Doksboru? Ju duen ca grushtat fortat jenë trustin e Lulelakrës, një 30 djelë moshat të vendosur? Por, në në dhejqen ti, mama. Nuk e din se trusti ka nevoj për pistolet automatik në vend të masinave të shkrimit, por unë zbej pjesën në trust. Për këtë bizetdoj më vonë, Doksboru. Ju mund thoni, 30 burat armatosur hykan e dilkan lirisht në trust. Po, kush në garanton që nuk do të asumojnë edhe ne vetë? E po, përgjigja për këtë e shumë e thjesht, Doksboru. Pushtetin e ka gjithmonë ai që paguan. Dhe ai që paguan rrogat, jeni ju. Si mund të ngrihem unë kundër jush? Edhe sikur të doja vërtet, edhe sikur të mos e kishe për ju këtë konsiderat që kam, ju mund mbështeteni kurdo herë në fjalën time të nderit. Qëm unë fundja, sa pasonjës kam në të vërtet. Bisa për më praktisim bilet. Zdia më kanë betur një 20 gjësej, po nuk më shpëtuat mora fund. Si njeri e keni për detyrë të më mbroni nga armiqtë e mi, dhe t'ju them të drejtën,
gjithë vepra ime, për cilën kam punuar 14 vjetë rresht ndodhet në rrezik, po ju bëjë thirrje do këzboru të më ndimoni si njëri. Atëherë dhe gjoni që të bëjë unë si njëri. Urdra. Do thras policin. Policin? Si rëdhoroni, policin. Mos do thot kjo se ju refuzoni të mdimoni si njëri? Atëhere këtë gjë për e kërkojnë si kriminel t'jeni! Se mëzit t'ili jeni! Të du të maskojnë! Të du anëzirë të gjitha pararët të shesh! I kam të gjitha provën dorë! Ju jeni nkatëruar në skandalin magazinet portit i cilë është gati të blasin pomë! Kanë djeri shqitit, jeni ju! Po ju pare në mërit të shmëru! Mos më detyroni të bëjt këtë hapë! Hetimi qëshës është vendosur! Hetimi nuk do ketë! Miqë të mi një... Ju nuk keni më miqë, i kishit tje, sot s'keni mas i mikë, kurse nesër do t'keni vetë të marë miqë, në pas një rishë mund të shpëtoj të këshmëru, a i njëri jam unë, Arturo i! Ky jetim nuk të vëhet kur, flokë të mi janë të barë... Po, për vetë flokëve, asë gjë s'keni tjetë të barë! Të këshmëru, bëhë unë i arsyshëm. Në këtë qaste ju duhet arsyja. Lejami t'ju shpëtoj. Mjafton një fjale juja, dhe unë do të janë qërë zorët e barku shdo kujtje të gudzoj të prej qoft edhe një qime flokku. Doksboru, doksboru, ndimomni, doksboru, ndimomni. Vetëm një herë, një herë. Pasër e që në vitime ju tani, doksboru, nuk mund të dalë më për para t'jel moshave t'bim, ndimomni, doksboru. Kur në kurës, me mirë të shkatrohëm se sa të lidhëm e ju. Më bërra 20 vjeqë dhe akoma se më bërra zhjë. Duhet në dimoni të është bërru. Kur në kurës. Po ju paralemroj të është bërru, do t'i bëj varin. Për deri sa t'jemi gjallun, ju nuk do të futin i kur në kurës në trektin e zarsavate. Si të gjovët, zotit Oksboru, unë sa po i kam bushur të 20-at, kurse ju jeni 80. Kështu që me ndim të Perëndis, unë juve do t'ju kallë në varë. Unë jam i sigurët se do të futim në trektin e zarsavateve. Kur në kurës. Roma, eja të shkojmë. Salute. Në fund të vitit 1932, partia dhe ushtria private Adolf Hitlerit ndodheshin për para falimentimit dhe kërcënoheshin nga shpartalim. Me dëshpërim, Hitleri përpiqej të mirë të fuqi në dorë, por pa sukses. Hindenburgu ja refuzoi atij disa herë me radhë postin e kancelarit të shtetit. Por Hindenburgu, u trambe i hetimeve lidhur me skandalin e sa shoqëtorës, ndihmë më për lindjen. Gjithashtu, ai kishte abuzuar me paratë e shtetit, duke mos i përdorur për qëllimet e caktuara, por për çifligun e vet në Ajdek, të cilin ja patë ndhuruar. Do të vi së bashku me shqitin. Ma hamëndje se i kanë vazhduar tratativat tërë natën e natës. Mos u shqetësoni. Ndofta, akoma s'kanë rënë ujdi. Shqiti duhet me dojë mos të vi këtu dhe të deponoj se kanë tjeri i përket akoma ti. Për shqitin nuk është da që letë që të vi këtu dhe të faktoj se Batakqiu është vetëm ai. Të shqitis dhe të pranoj kur? Është ti detyruar të pranoj. E përse të pranoj? Raset një 5 vjetë të burkë? I duen ato para që ka marë, sepse gruës ti më i bëllëshit i pëlqen shumë luksi, dhe aji haku më qmenet pasaja. Keni për të parë që do të pranoj, përsa i përket burgut, s'ka për të parë burg me se të gjë regulon do këzboruja. Gazeta, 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 gaz
gazeta me lajme të reja. Një vrasje misterioze në hotel Lux. Në gjithë të viktimës u gjetë një bilet treni për në San Francisco. Gazeta me lajme të reja. Shitin e pasën gjetur të vdekur në hotel. Në gjep gjaketës kishtë një bilet treni për San Francisco. Shiti vdekur? I vrarë. Do me thënë s'pas ka pranuar. Dok zbëru, s'nje e shmirë? Do të më kaloj. Vdekja e shitit? Vdekja pa pritur e gjorit shit? Eshtë pëthuj se një minimi plot i jetimeve. Natyrisht, e pa pritur andodhë shpesher të mamë në kohën kur duhet të ndodhë. Shpesher ndodhë i shka e pa pritur kështu e ka ke botë. Dhe tani, mund qëndroj për para jush lakurish me duart në xhep dhe shpresoj se nuk do të ndrejtoni tek shiti kur t'ju bëj ca pyetje. Mbasi shiti, si shlexova në këtë gazetë, është bërë i heshtur kjo shmbrëmnat. Çfarë do të thuash me këto kësaj? Në fund të fundit ajo kredia juaj është dhënë kantierit apo jo? Ashtu është, po kush është kantieri? Ç'pyetje çuditshme, duket se ky di diçka. Çfarë mund di? Do të zbëru. Nuk ndiheni mirë. A, mos e ka fajn ajri i rënd. Dhe isha them se mund të mendohet. A i shiti i gjorë përvec sa lopatash me dheshtit e tyruar të marrë me vete dhe gjithë ndyrësit e kësaj meseleje. E parandjej! Ok, sej. Noshta do tjetë me mirë për ty, si kur të mos parandjesh ka shumë. E dinin këte qytet ka ca ligje tash pra kunër thashe themeve edhe qpifjeve t'ulta. Çfarë janë këto fjalime me dy kuptime, ok, sej? Me sa ka marvesh unë, Dok Zboruja ka caktuar një njeri që do meret në këtë qështje. Prisni pra deri sa të vija i njeri. Pa ky njeri si kur po vënohet shumë. Dhe po të vi, shpresoj se nuk do të na flasë vetëm për shitin. Ne shpresojmë që ai thot ato që janë dhe jom tepër. Pra qënë ka njeri në dershëm. Bukur fort. Dhe me që shitin a vdikë mbëram, kjo na e pshpres. Besojmë se gjithë gjera dojnë sqaruar gjatë gjithë kësaj kohë. Dok Zboru. Presoj se është njëri ndershëm ai që na keni zgjedhur. Ai është ai që është. Edhe ja, tek po vjen. Nderime, Clark. Nderime, Dok Zboru. Nderime. Nderime, vuj. Çfarë duan të din nga unë? Ky që nga njeri ujt? Nga heshtje e Zotit Dok Zboru, që është një heshtje që flet, ju nga që nga njeri ujt cili gëzon besimin e ti dhe shpreson të gëzoj dhe besimin ton. Atëhere, të kthejmi në thelb të çështjes. Ku janë kontratat? Që kontrata? Kontratat që kantieri duhet i përfundonte me si përmarjet e nërtimit për ngritin e magazeve të portit. Unë s'di gjë për të tila kontrata. Nuk ditë keni gjë? Jo. Do një të thoni që nuk egzistojnë kontratat tila. A keni folur me shitin? Jo. Si, ju s'pas keni folur me shitin? Kush pretendon se unë pas kam folur me shitin gënjen? Unë, pandeja, zoti uji se ju e kishtë kontroluar qështje në porosit e zoti Dok Zboru. Pa tjetër që e kam kontroluar. Dhe ja dhanë do një rezultat studime tuaj e zoti uji? Pa tjetër që e dhanë rezultat. Naturisht, nuk ishte dha që letë të nëzirej e vërtetë në shesh, sepse kjo e vërtetë nuk është dha që këndëshme. Kur Zoti Dok Zboru më ftoi në vilën e tij dhe më lut, më ngarkoi të sqaroja se ku shkuan paratë e qytetit ton, ato paratë përbëra nga gatësia dhe të kursyer për nesh që paguajmë taksa dhe që ishin besuar një kantieri të ktushëm, më desh të konstatoja me të merr se ato para ishin bërë pre e një abuzimi. Kjo është pika 1. Pika 2 është, kush ka abuzuar me paratë e qytetit ton? Edhe këtë arrita ta zbuloj dhe fajtori i merisht është... Kush fajtori? Shiti. Ah, shiti. Shiti i gjorë me të cilin ju nuk keni folur fare. Që keni që me zgurdullon e të asu është, fajtori që është shiti? Shiti vdiq, se pas keni marrë vesh të gjë? Pas ka vdekur, sa keq. Unë brëm isha në Cicero dhe nuk e ka marrë vesh, me mua ishte edhe Roma. E çuditshme. Mos ju duket gjë e rastit që pikërisht tani e... Zotërinj, asgjë nuk është e rastit. Vetvrasja e shitit është pasojë e krimit të vetë shitit. Është e tmerrshme. Është e tmerrshme, po nuk është vetvrasje. Po ç'është atëherë? Natyrisht, unë me Romën ishim mbrëmë në Cicero dhe nuk dim gjë. Por
Ajo që di unë dhe që tani është e qartë për të gjithë ne këtu, është se Shiti në Dukje një tregtar i ndershëm, na paskëshion një gangster, një maskarad. Ju kuptoj, zoti Wi. Nuk po gjeni dot fjalë si për të goditur Samarand Shitin i cili mbrëmu godit nga diçka tjetër. E tani Doksboru, të kthehemi tek ti. Tek unë? Ç'punë keni me Doksborun? Tani do ta them se çfarë pune kam. Me sa e kuptova, zoti Wi, dhe më hamendje se e kuptova mjaft mirë. Na pas kishtë një kantjeri cili mori të saparat të cilat i vodhi, pastaj. Tani na del një pyetje. Kush është kantjeri? Dhe gjova se e quajt kanë Shit, po që rëndësi kanë emrat. Ajo që na intereson e është se kujti përkiste kantjeri dhe ajo se si quaj. I përkiste vërtet Shitit? Pa dyshim që Shiti mund na i tregonte, po Shiti nuk flet më për ato që i përkistin që kur zoti u i na pas kishtë në Cicero. Pra, duhet jeti kush tjetër pronari kantjerit që kur ndodhi dalaverja që na preokupon. Si thua ti, Doksboru? Unë? Po, ti. Ka mundësi të kesh qenullur pikërisht ti në tryezën e zyrës Shitit, kur themi se nuk u përfundua një farë kontrate që ishte për të përfunduar. O kësej, Doksboruja, jenë vete! Unë... Edhe ca ko më parë, kur na fole këtu në bashki, se sa keqi kishte punët lule lakrë dhe se duhet i iplim një farë kredije, mos fole duke u nisur nga eksperienca jote personale, Doksboru? Qam këto fjalë? A nuk më shikoni se ati i pojtë bjetë fiket? A ish plak njëri? Vetëm nga flokët e ti thinjurë du të kuptoni se s'mund këtë fiksit e ka njëri. Mendimi im është se duen para qëtur prova. Prova! Përsa o përket provave, gjlutem, bari qëtësi, pas regu, atje, qëtësi, kërkon qëtësi! O miq, në më lejofshit ju them që më malëngjene, që më ndjenë zemra në këto qaste, tek po shok të skenë vërtet për të ardhur turp. Një burë plak që e fyin dhe miqët e vetë që rrinë për qartën e mitur. Dëgjomni, pra. Zoti Doksboru, ju besoj plotësisht. Val të tilë fytyr ka faj, po ju pyes, të tilë vështrim ka një burë që pas kësh ecur në rrug të shtremër, s'qen ka me e bardh dhe i zeza me e zez, shumë larkë pas këshin arritur punët, dhe i sa pas këshin arritur gjektu. Një njeri i pa për lyrë, po akuzohet këtu për korupcion, më shumë se kaqë, për mashtrim. Sepse unë ngulkam që e kanë tjerë majtë shumë pikpyti dhe majtë nam të ligë, nuk i përkiste më Shitit, për Doksborus në kohën që u dha kredia. Ashtë kë njështë të shalike. Unë le kokën ti me pengë për Doksborun. Thyrë të gjithë qytetin, e na gjenë një njerit vetëm, e thosë se Doksboru është i poshtërën. Dëshmitar! Dash keni dëshmitar. Smith, e e këtu. Dëshmitar yn duhet këtë ardhur, futeni brënda. Jashtë qëllua nga automatik! O kese, si që e dëshmitari jytë? Bëll, e janë i këtu, bëll! Uj, atmosfera është shumë e papastër. Qëfar po ndohë ti? Ti kërë kanë vrarë të këshkallat! Punë të dhejqi! Të tjera nga tre sa uj, do t'i prishim punët bashkë në qoftë e që ndolli. Qëfar? Silën i këtu! Ky është Bëll. Kam frikë se dëshmitari ynë nuk do të jetë në gjendje të dëshmoj. Gjefles, në dzirëmën i që këtej.
Për gëzimet e mia, dok zboru, unë i kam qef gjërat e qarta, dhe gjërat unë i sqaroj, o kështu, o ashtu. Shtimi i pandërprerë i krizës i kishte revolucionuar masat punojse. Industrialistët e mëdhenj e përkrahnin Hitlerin me shuma kolosalet hollash dhe e shtyn presidentin Gjerman Hindenburg që ta emroj Hitlerin kancelar të shtetit, kurse masat punojse e kundërshtojnë emërimin e Hitlerit si kancelar në përmjet grevash dhe demonstratash. Kur kancelari i shtetit generali Schleicher e kërcënoj Hindenburgun se do t'i zbulonte abuzimet që ishin bërë me fondet e ndihmës për lindjen dhe me të ardhurat nga taksat, Hindenburgu ja dorëzoi Hitlerit pushtetin në 30 janar 1933. Hetimet rreth abuzimeve u pezulluan me dhunë. Diktatura naziste vendoset. Është një aktor, shef, nuk ka emër vetë. Si dinin parat për të blerë kobure? Është rrumbullosur ca sepse në një pjetore disa të rrumbullosur të tjere ftuan të recitonte të diçka. Por thonë se është i zotë, shef, është një nga ata... Klasikët. Ej, ju pa dëgjoni këtu. Më ka lënë të kuptoj se të folur i tim lëca për të dëshëruar dhe me që do tjetë e pa evitushme që në këtë apo atë rast të flas një dulafe, e sidomos kur të vi puna për të bërë në një turne të një politike të madhe, duhet të më jepni ca orë mësimi. Gjithashtu duhet të mësoj si të paraqitem. Fort mirë, ju kuptoj. E keni fjalën për stilin e lartë, Julius Caesar, Hamlet, Romeo, pjesë të Shakespeare-it. Zoti Uy, tek unë keni gjetur njeriu që ju nevojitet. Se si të paraqiteni në mënyrë klasike, këtë plaku me honej do t'ju mësoj për 10 minuta. Gjivola. Zotëri, rasti im është tragjik. Unë u shkatrova vetëm për hir të Shakespeare-it. Shakespeare-i ka qenë një dramaturg englez. Po të mos kishte ekzistuar Shakespeare-i, sot do të më shihnit duke interpretuar në Broadway. Nuk ke ç'i bën, zotëri. Ja kjo është tragjedia e karakterit tim. Mos interpretoni Shakespeare-in, më thoshnin. Në Daci ti interpretoni Ibsen-in. Pa shikoni kalendarin, më thoshnin, jemi në vitin 1912. Arti nuk një kalendar, zëtëri, u thosha unë, edhe unë bëj artë! O, kur të vjene keqja, nuk ke se qëfar t'i bësh. Më duket nuk e pasi gjetur një rirë në përstatëshëm, shef. Ky qenë ka një nga ato antikat... Këtë të të shojmë. Pa e se njëherë si qesë njërësit e ka i Shakespeare-i juaj? Unë moment. Bukur fort. Po kështu ti nuk mund të ecësh përpara tregtarëve zërzavatëve, nuk është e natyrshme. Po çdon të thotë nuk është e natyrshme. Sot asnjëri nuk është i natyrshëm. Kur të ecë unë, dua që bota të shohë se po ecë unë. Natyrisht. Koka pak lart, piruet. Piruet. Mirë, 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 piruet. Un momento. Duhet pasur parasysh në fillim dyshemen duhet ta prek vetëm maja e këmbës. Maja, maja, maja. Juve pas keni prirje të lindur, zoti Uy, piruet. Maja, maja, koka lart, maja, maja, piruet. Un momento. Me krahët nuk i kemi punët mirë, i mbani pak sa të ngrira krahët. Un momento. Do t'ishte më mirë sikur ti bashkoni duart. Ndënë vete, maja, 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 pikërisht, ju e pas keni prirje të lindur, piruet, piruet, më duket se pikërisht tani të esurit tuaj i përgjigjet qëllimeve tuaja, zoti Uy. Qëfarë dëshëroni tjetër nga unë? Qëndrimin për para njerëzve. Mendoj se... U thuaj një dy djemëve të fuqishëm të qëndrojnë, pas të edhe do të qëndrosh edhe vetë për mrekullit. Këtë një thua ti gjivole e njepura, kur qëndroj unë dua që botat mos shikojnë dy njerëzit që ndodhen pas meje, por të më shikojnë vetë të mua. Korrigjomni. Oh,
ky qëndrim ju shkon, jo se nuk ju shkon, zoti Ui, vetë se duket pak sa i rëndomt, juve nuk duhet të dukeni si një berber, zoti Ui. Lutem, kryqosini duart në këtë mënyrë. Afroheni pasqyrën. Edhe me mustaqet nuk i kemi fort punët mirë, un momento. Një ndryshim fare i vockël, por efekti është kolosal, kolosal, zoti Ui. Po kur fort? Mirë, po ky faqërndimi, përse të duhet? Vetëm për ata zotërit e lartë të trusit? Shneore, këto qëndrim do të mbaj për para njerëzët vegjil. Pse për shemull e klarë kuj trusit të lulelakrës paraqitet në një mënyrë aq impozante? Mos ta ha mendje se këte bën për t'i dhënë vetes rëndësi për para njerëzve si ai? Jo, jo, sa për këte i mjaftojnë parat që kanë bank, një lësit që mjaftojnë mua djem të tanë të fuqishëm, kur është rasti për siguruar respektin e të tjerve. Klarku e mban atë qëndrim impozant për t'i trembur njerëzit e vegjël dhe ashtu do të veproj edhe unë. Por si të qoftë, kjo gjë duket si pak artificiale, sepse ka njerëz të cilët nuk mashtrohen lehtë nga të tillë qëndrime. Patjetër që ka njerëz të tillë, por nuk ka pikë rëndësie që mendon profesori ose në kush që heq veten shumë të zgjuar. Rëndësi ka si e përfituron njeriu i vogël padronin e vet. Por ç'është nevoja që të fryeshet paraqitës si padron? Përse të mos shfaqesh si babaxhan, me dhërt të përveshur edhe me një sy të vrarë të mavijosur shef për shembull? Sa për këtë kam plagun dog zboru. Ah, ai joni kohët e fundit duhet të ketë patur pisk. Vërtet që e mbajnë akoma si antik, po nuk e nxjerrin më me shumë qejf që ta shikojnë njerëzia, ndoshta pse s'është krejtë safi. Ai të kujton atë punën e librit të ngjillit, të cilin nuk e hapin më në familje, që kur rastisi që duke shfletuar me ngashërim të madh përpara mysafirësh, u doli në mes të fletëve të shenjtëruara dhe të zverdhura një çimk e përtharë. Por si do qoftë për trustin e lulelakrës, plakushi vlen akoma. Se kush është njeriu i respektueshëm, atë vendosun xhivola. Basta. E qartë, shef, e qartë, nuk kam asgjë kundër tokë zbërusa i përsëri mund të na hyjë në punë, as në bashki nuk baj flakën te se mund të plaste shamate madhe pastaj. Ej, ti! Ej, ti! Tani, të provojmë të ndenjurit. A, po, ndenjurit, zoti Ui, të ndenjurit është pothuaj se gjëja më e vështirë, zoti Ui. Ka njerëz që dinë të ecin, ka njerëz që dinë të qëndrojnë, po ku janë ata njerëz që dinë të rinë ullur në një vënd e të mos tunden fare, zoti Ui. Ju lutem mirë në një karrike me mbështetëse. Vetëm mos u mbështetni, ju lutem. Po. Duart mbi gjunjët, pikërisht brylat të mos e takojnë trupin. Lutem, sa kohë mund të qëndroni ulur kështu, zoti Ui? Kështu? Po. Sa të duash. Ma herë, çdo gjë është në rregull. Ndoshta. Ndoshta do të bëje mirë, shef, sikur rolin e doksbërustja i pjegjiri tonë të dashur. A i ka zotësin që të bëhet popullore dhe pa popull fare, është gjithmonë që ka gjia o katarë dhe kur e do rasti mund të qesh, aq forë sa të bjeri suvaja nga tavani. Por edhe kur nuk e do rasti, ja për shembull, kur ti do të dalësh për para të tjerëve si biri lajës Bronx të New Yorkut dhe i tili e vërtet, e do të flasës për të shtatë trimat e parë që kishe pas vetës. Ashtu? Thua se edhe në atë rast do të qesh gjiri? Hu, do të qesh aq forë sa të bjeri suvaja nga tavani. Por ti mos i thua gjë për këtë, se do të pretendoj përsëri që unë nuk ja dua të mirën. Pastaj mundoj që t'ja heqësh edhe atë zakonin e të mbledhurit kapeleve këto. Që kapele? Po janë kapelet e njerëzve që i dërgojnë në botën tjetër me dorën e vetë. I ngjesh ato kapele mbi kokë dhe në breth pazarit me gjithto si një gjë shumë e përshtirë përbes. Është bërë tamam një manjak i tërbuar në koleksionimin e kapeleve. Unë si apres këmbët kalit që më shërben. Dopsit e vockla të bashkëpunëtorëve të mi, unë nuk i vëre. Ej, ti! Tani të fillojmë nga të folurit. Recitona në ideën jote. Shakespeare. Oh.
vetëm Shakespeare-in, Julius Caesar-in, heroin e lërsis. Si ju duket fjalla e Mark Antonit për para trupit të Caesar-it, kundër brotit u dhesit të vrasve gjaksor. E kam interpretuar Mark Antonin në vitin 1908 në teatrin Zenit. Është një model i fjalimeve për para popullit, zoti Ui, një pjesë mjaft e njohur, është pikërisht ajo që ju duhet, zoti Ui. O miqë, roman, qytetar, më dëgjoni. O miqë, roman, qytetar, më dëgjoni. O miqë, roman, qytetar, më dëgjoni. Vi, Tavarros, jo të lëvdoj, Cezari. E keqja që ka bësh dhe njëri imbetet, e mira imbulohet shpesh të varë me kockar. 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 Kozka! Ashtu i qovë dhe Cezarit! Primi brut, ju tha tani Cezarit që tiran. Në pas kështjen ashtu që faj rënd shumë dhe rënd shumë e pagoj Cezari. Lejet brutit dhe të tjerve se bruti është burin ndershëm. Të ndershëm janë që të gjithë, a i dhe shokët vi që të flasht në funeralin e Cezarit. Ish miku im, më që i drejt dhe i besës, Bruti thot se që tiran dhe Bruti është burin dershëm. Cezari i soli Romës shumë robë lufte dhe arkat me shpërblime i kam bushur. Kjo që tirania e Cezarit, si ju duket? Cezari qante kur të rristin të vobektet. Tiranët ka një zemër më të ashpër. Po Bruti thot se që tiran dhe Bruti është burin dershëm. E pat që të gjithë si në Lupercale tri herë i dhash një kurorë mbretërore dhe tri herë e hodhi. Që e ambicje kjo? Po Bruti prap thot që ambicioz dhe është pa dyshim një burë i ndershëm. Stuat ku nështoj ato që foli Bruti, për s'mund t'ju flasë përveç ato që di, një herë e deshte që të gjithë, jo pashkak, përse tani s'ju vjen asfare keq për të, në regërsirat paske ikur e gjykim dhe njerëzit e paskan humbur arsyen, duroni pak se e kam zemrën të Cezari, aty dhe presa kthehet prap! Si pas disa burimeve, Hitleri ka marrë mësimin e të folur dhe në paracitur skenik prej aktorit provincial Basin. Vrasje, kasapan, presione, dhunë, grabitje, në mes të rrugës plas koburja, po friten mu në mes të ditës njerës që shkojnë në pun të vetë, qytetarë paqësor që matën të futën e bashki për të dhënë dëshmin që kërkohet, dhe që bën administrata qytetit në të mesë, Po i bëjës, gjërë për gjëjë, e për naturisht, zotërit e lartët nderuar në mirën me kurdisjen e capunve të erta dhe marrin në përkëm, deri në njerëzve të ndeshëm, në vend që të ndërhyjnë e t'japin fund kësaj gjendje të padurushme. Mërë ju, për dëgjoni e pas për dëgjoni? Shkurt t'lavi, ku do mbretëron kaosi, sepse kushdo kush mund të bëjsh t'i doj qefi dhe që thot egoizmi vetë, kjo do në të thot që të gjithë janë kundë të gjithve, dhe si përfundim, ku do mbretëron kaosi. Kur unë për shembull, shikoj punën time i urtë dhe i paqtë atje në dyqanin tim të zarzavateve, ose kur ndodhem në timon të kamionit tim ngarkuar me lulelakër, ose kur bleku i diun se çfarë. Dhe dikush tjetër, që s'është as pak i paqtë, më futet në dyqan e më çirret. Duarte! Atëherë s'mund të ketë kur paqtë. Po kur unë e di që në fillim të punë, kur e kam të qartë që njerëzit janë biçimzëza dhe jo shqerka të buta, atëherë duhet bëj diçka. Që ata të mos përshkatrojnë dyqanin, dhe që mund të mos jemi detyruar të ngreduar për pjetë, orë e qast, e sa herë që ti teke të këmëshirë tim. Por që duart e mija, ti përdojrë për fund e mija, për shemë për të numruar kastravecat, ose ku e diun se për qëfar tjetër. Sepse, ja që njeriu prej ti brumi është gatuar, dhe kësa i skeqipën, njeriu kur s'ka për ta flakur me një anë koburen vullnetarisht. Gjerësa nuk shtije unë, dhe të shtire i tjetë. Kjo është presë logike. Po, që të vëtë bërë, do të pyesni ju. Ja,
Gjojeni se shtu e të bërë. Sefte po ju thejmë një. Kështu si që bënit ju drejta një nuk ecë. Të rrini të demelosur për para arkës dyqanit, e të shpresoni se të gjitha dhe të regulon vetë vetiu, për më tepër kusë binit dakord mi disjush, ku jeni të përqarë dhe pa një gardë të forë që t'ju mbrojë e t'ju ketë në kujdes, dhe si pasoj të jeni krejt të pafuqishëm e të mbeti në mëshirën e çdo gangsteri, kjo naturisht nuk ecë. Pra, pikë së pari ju nevojitet uniteti. Pikë së dyti, duhet bëni ca sakrifica. Sakrificës. Qysh? U dash ka të bëgjim edhe sakrifica? Dhe dërth kemi 30% për proteksion? Jo, këtë se duham. Sa për ashtu në dhimë se në katsi dhe tona. Sikur mbrojtjet në shikrua i fala, sot ere me gjithë tjef. E po, të dash ujtë e mi, trek të rrut zarzavatesh, këto punë nuk janë dhajtë të thjeshtë se sa shmandeni ju. Falas të sigurohet vetëm vdekja. Të gjithë të tjera të kushtojmë. Dhe kështu kushton edhe mbrojtja, edhe qetësia, edhe siguria, edhe paqja. Sepse kështu e ka kjo jetë. Dhe me që është kështu, dhe me që kjo s'do të ndryshohet kur, unë. Bash me të ca burra që shikoni këtu, dhe me... Për një subjekt i rrezikshëm, dhe unë do të rrit. Por, që ju të bindeni se gjithë kjo do të bëhet mi bazën e mirë kuptimit dhe sinceritetit reciprok. Kemi këtu në mes nesh një njeri, i cili mund të them pa u gabuar hiç fare, na shërben që të gjithë pe si një shemb ndeshmërie të plotë dhe morali të pakorruptueshëm, dhe konkretisht Zotin Doksboru. Zoti Doksboru, në këto qaste po e ndjejë së thelli sa shumë duhet ju jem mirë njohës për çdo gjë. Vetë fati në ka bashkuar që një njeri si ju, më zgjodhi mua, më të riu në mosh, birin e thjesht të lagjes Bronx. Birin e thjesht të lagjes Bronx për mik të vetë, bile mund të them për djal të vetë, këtë gjë të do harroj kur. Qaste të malëngjenjës, atë e birë, Tjema! Shefi për në fletë me tërë të zemër, një lojë si kur të flesë të vetë. Mërën për shumë se këni tisa pytje. Zgjë dhe më zgjë dhe më s'këni fejkë. Ne nuk ngasi pa ta që nuk në ngasmojnë. Unë lafet i kam shkurt. Lafet e shumë dhe nuk bëqenë. Sepse lafet e shumë dhe anë fukalek. A, sa për propozimet shnoshta, pozitive, misa u foli shefi, ato i mirë përësim. Lapni më pra! Dhe mos nisni me dorashka, mos në kurseni. Unë mendoj se më njihni se kush jam, dhe se i njihni dhe dyqanin tim të luleve. Lëngji më lo! A doni mbrojtje pra? Apo doni të mbetini pre vrasjive dhunës e karabitjive dhe presioneve? Kote e fundit kanë qenë më qeta. Në dyqanin tim nuk kam pasur as zarare, as grindje. Asun timin. Asun. Qëdi? Për ne kemi të gjuar vërtet. Se në të ditë ka ndodhur ca nga të ngjarjet e papëlqyera, cilat sa për ne përshkoj zëti vi. Ata ka ndodhur në përpjetore, se që janë thyrë ca gota, që janë ndezu ca zjarë më vajguri në ato lokalje që zdonin të tunin për atë përmbrojtje. Por në trektin e zarzavadeve, shqyqër zëtë kemi po të rëqetësi. Po vrasje e shqitit, po bëllin që e qeruan qëtësimi fërgjësajti. Pse kanë lidhe me lëllë lakën këta? Ja. Më falni, si e kishi temnin ju? Huk! Huk! Zoti Huk, na falni... Një minut! Me gjithë që e fi hukë! Huk! Fysh! E nderuar amledhje! Top! Tani sa po më njoftuan, që një grua e gjor i lutet zotë të i këtu të dëgjoj për parat pranishmëve një dy fjalë falenderimi.
Prisni zonja Bëll. A, më falni, morën vesh që kjo është zonja Bëll, vejusha e re, e sekretarit Bëll të trustit të Lulelakrës, i cili dje, duke rendur për në bashki, për të përmbushur një detyrë fisnike, u vra nga një dorë e panjohur. Prisni zonja Bëll. Zoti uj, mu në mes të piklimi tim zëmërqirës, dhe të halit që më ka gjetur për shkak të vrasjes së pabes të burit tim, i cili, duke përmbushur detyrën e tij fisnike tek nxitonte për në bashki, vit ju falenderoj. Vit ju falenderoj për lulet, zoti uj, që më dërguat mua bashkë me vajzën time të vogël në moshën 6 vjeçë, e cila mbeti pa baba. Çaj, çaj. Zotërin, ja tek ju them, se po të mos ishte zoti uj, unë dhe vajza ime do të kishim mbetur sot në mes të katër rrugëve. Për këtë ju betohem po të doni. Zoti uj, unë dhe vajza ime e vogël në moshën 5 vjeçë, nuk do t'ju harrojmë kur këtë të mirë që na bët. Ju faleminderit shumë, zoti uj. Zonja Bëll, pranoni ngushëllimet e mia për humbjen e bashkëshortit tuaj të dashur. Do prapsirat përgjakshme dhe të paturpshme duhet marrin fund sepse për ndryshe... Bravo! Prisni, prisni, prisni se... A shiri mos ta nga sala! Mbledhja nuk kam mbaruar akoma. Miku ynë, James Grimbulli, do t'ju këndoj tani një këngë në shej kujtimi për dëgjorin Bëll. Dhe gjatë këngës do të mlidhen ca ndihma për vejushën e shkret. Grimbullin e kemi bariton. Mun pron kërjes është kasolja i moti kur banoja tje tani dhe huaj drine në dritare a vatra ime një tregtar zarzavatesh që quhet Huk. Këtu jam. Pse s'ka bërë vaki? Magazja juaj po digjet. Po digjet. Ma! Asnjëri mos dal nga salla. Asnjëri mos dal nga salla. Thua, t'ja kemë më zjarrë me qëllim? Patjetër. Në vendin e ngjarjes është gjendur një bidon me vajguri. Ne sapo pam disa njerëz me bidona vajguri në duar që dolën që këtej. Po pretendoni se kemi vënë në zjarr? Së the zëdrode? Ke parë se si unë zorën bidonë dhe guri që këte? Jo. Pa ti! Po, jo. Pa ti! Jo. Pa ti! Jo. Ashtu dhe! Po njëri pra! I cili pak ko për para. Por a tregon të këtu se Samirë sa qëtë venin punët të trektinës dhe arzavatëve, por shikon tani me sytë vetë, se si po i diket magazja. Se si një dorë mizore po jashtë ndronë në shkrum behi. Ore, akoma nuk po ju hape në sytë? Mos jeni qëruar? E po mirë, atëherë duhet të vendosni dhe të bini në ujdi tani me njëherë këtu përsa ju thamë neve. Këtu me njëherë! Shumë keshë po venë punët këtu! Në fillim gjakë e vrasje e vare e pasaj kështrime e zjare! Parë vendje se tani! Rezingu në kuptuat, ere ju! Në shkur të vitit 1933,
u doq godina e parlamentit gjerman. Këtë loj e kurdisën vet nazistët. Hitleri akuzoi armiqtë e vet si zjarvanës dhe da sinjalin për fillimin e një fushatit për gjakt së pastrimi. Thank you.